Është mjaftë njohur histori e mafjes siciliane, graditjet, vrasjet dhe dhuna ushtruar ndaj grupeve rivale edhe mbi popullatën e pambrojtur gjithashtu, kysh para 150 vjetës. Gjithmonë është folë për drejtuesit e bandave kriminale, për grupet mafioze, po jo për originën e tyre. Natyrshëm lind pyetja, a kishte arbresh të vendosur në Sicili, kishin pjestar apo drejtues të mafjes, po në zonat e tjera? Kodet e sjelljes, marrëveshjet e fjalës, dëshkimi pabesisë dhe guximi për të vepruar janë të ngjashme me traditën shqiptare. Më dëgjoni me vëmendje. Disa studiues theksojnë se fjala mafia vjen nga fjala arabe mahias, që do të thotë guxim ose njeri guximshëm. Në fjalorin siciliano-italian të vitit 1868, fjala mafia shpjegohet si neologizm i cili do të thotë manifestimi i trimërisë dhe guximit. Dërsa në fjalorin e botuar në vitin 1876, kjo paraqitet si sinonim për fjalën band, organizat apo grupi fsheti organizuar për qëllimet saktuara. Të tjerë mendojnë se emri vërtet i mafias është Cosa Nostra, do me thënë çështja jonë. Për burrat e nderit që i përkistin organizatës nuk ishte nevojë ta emërtonin. Mafiozët prezentoheshin me njëri tjetrin si pjesëtar të Cosa Nostra, ose la stessa cosa, do me thënë e njëjta çështje. Që do të thotë mafios si ti, vetëm botë e jashtme ka nevojë për një emërtim të saj, një formë të sofistikuar. Bosët si Salvatore Rina kanë krijuar kupola mafioze, por pak kanë arritur të godasin në zemrë institucionet, si që bërja i. Unë do sjellë në vëndjen tuaj disa emrat spikatur, për shembul Salvatore Rina, i cili klasifikohet si mëmizorit. Mbi bosin e Palermo së rëndojnë shumë vrasje, përveç atyre të prefektit Carlo Alberto Dalla në 1982, edhe sulmeve të majit 1992 në rrugën Amelia, ku u vran Giovanni Falcone dhe Paolo Barsolino. I arrestuar në vitin 1993, Toto i thirur u kurtu për shkak të gjatësis vetëm 158 cm, u dënua me shumë dënimet përjetshme. Metodat që ai përdori për të sjellë klanin e tij në kryet Cosa Nostras ishin të njëjtat me ato të përdorura nga baballarët e tij shpirtëror, shumë prej cilëve kishin vdekur pa bërë asnjë ditëburg. Ja cilët ishin mafiozët më të famshëm? Vito Ferro ose Bosi i parë? Mafiozët u kërkonin para tregtarëve në fillim të shekullit që kaloi. Ishte Vito Ferro, një prej parëve bos të mëdhenj sicilian, që e bëri shfaqje në një biznes, i cilin pas shkoi në Amerikë. I lindur në Palermo, në pak vitet që kaloi në New York, konsolidoi marrëdhëniet me kriminalitetin e përtej oqeanit, ja hodhi paq plot 69 herë. Por të 70 në arrestimi ishte fatal. Në vitin 1930, prefekti Hekur Cesare Mori e dënoi me burgim të përjetshëm. Cassio Ferro vdiqi i harruar në burg në Pozuli, pa ushqim dhe pa ujë, gjatë evakuimit të 1923. Një tjetër emër i njohur është Luku Luciano. Në moshën 19 vjeç, Salvatore Luciano e ndryshoi emrin e tij në Charlie Luciano. Luku erdhi pasi mbijetoi në New York rrëmbimit prej mafias, që i la një shenjë në fytyrë dhe pseudonimi gjithashtu, me origjinë nga Padova. Pasi eliminoi rivalin Joe Masseria, u bë shef i familjes Genovese, dhe revista Times e vuri listën 20 burrave më me ndikim të shekullit 20. Në vitin 1936 u arrestuan Shtetet e Bashkuara dhe u dënua me 50 vjet burg. Ai doli nga burgu 10 vjet më vonë. Sipas disa historianëve, e fitoi lirinë dhe një të drejtë largimi për në Itali, duke punuar me amerikanë për të favorizuar zbarkimin e aleatëve në Sicili në vitin 1943. Dësanovkën si njeriu simbol e ka merituar Al Capone, më shumë si një bos i mafjes. A ishte një gangster dhe përfundoi duke u bërë simbol i krimit italo-amerikan. Biri emigrantëve nga Kampania, Alfonso Gabriel Capone me emrin Al lindi në Brooklyn, që i ri në moshë mori një shenjë plagë në thik në faqe. Ndaj me Tjedenov ka njeriu me shenjë, për mbrojtje në nderit të motrës ti. Pasi u transferuan në Chicago, u shpallarmiku publik numër 1, por për të arrestuar ato u dëshënën të agent të pa korruptueshëm, të pa prekshmi të rëfyrë në filmin e 1937 nga Brian De Palma. A ju dënuan vitin 1931 me 11 vjetë burë, por për evazion fiskal.
Një tjetër emër është Carlo Gambino Menof Candel, pra, ishte një nga emigrantët e shumtë, kur në moshën 19 vjeç erdhi në New York nga Sicilia. Por në gjysmë shekullit të aktivitetit kriminal, ai themeloi në fund të viteve 1950 një nga familjet më të fuqishme në New York, Gambino. Pa u ekspozuar shumë, i lidhur me vlerat më tradicionale të mafjes, ai e bëri dinakrin armën e tij, por nuk kutërhoq shumë kur bëi fjalë për të vrarë kundërshtar. Me stilin e tij të vjetër, ai u bë një nga modelet e personazhit të Vito Corleones në filmin e vitit 1972. Ai vdiq nga një atak në zemër duke parë një lojë bejsbolli në televizion. Po kështu, jo më pak i famshëm ishte edhe John Gotti, ose biznesmeni siç njihej ndryshe. Jo gjithë mund të kenë për vete një vend në kopertinë në revistës Times, si ajo e John Gotti të vitin 1986. Bosi i familjes Gambino të New Yorkut, i cili u gjykua për vrasjen e paraardhësit të tij Paul Castellano, nën pamjen e njeriu të botës, Gotti ishte një vras i pamëshirshëm dhe një narkotrafikant i madh, i quajtur Doni i telefonit. Për shkak të aftësisë për të rrëshqitur akuzave, doli pastër nga çdo gjykje dhe, kur në vitin 1992, karahu i tij djathtë e tërëtoi. Kështu përfundoi mafioz. Një gazetar i hutuar në një gazetë amerikane lokale e shndroi emrin e Joe Banano në Joe Bananas. Ai pseudonim i mbeti, por Joe Banano u përthemelua si një familje mafioze të New Yorkut, me origjinë nga Castellamare, do me thënë nga Trapani. Në vitin 1931, në moshën 26 vjeçare, ai u bë shefi më i ri mafjes Amerikës. Ai kishte një prirje për biznes, sigurisht të paligjshëm, por jo vetëm, dhe ndër aktivitetet e tij kishte funerale. Edhe jo rastësisht ai përdorte metodën e arkëmortit të dyfisht për të fshehur viktimat e vrasjeve të tij nën ato të pronarëve legjitim. Në vitin 1983, a i shkroi në një pseudonim një libër autobiografik, por i bindu se fotografia në kapakun e tij e paraqiste atë si një gangster peslekësh, denoncoi botuesin e tij. Mes bandave mafioze kishte konkurrencë tashpër dhe pjestar që bashkëpunonin me shtetin, sepse ndjeheshin të pavlerësuar. Për shembull, Joseph Balazzi ishte i penduar i pari madh, ai që foli publikisht për ekzistencën e mafjes dhe përcaktoi atë me termin Cosa Nostra. I lindur në Rumani, a jetoj në New York në kontakte drejt për drejt me fuqinë e Cosa Nostras. A ishte shoferi i Gjetan Orinas, klani fuqishëm i Joe Maserias, dhe mori pjesë në luftë e mafjes të nëzitur nga Joe Maseria, Vito Genovese dhe Lupo Luciano, kundër rivalëve napolitan. Rrëfimet e tij ndihmuan në rindërtimin e organizatës së supozuar mafioze dhe në kuptimin më të mirë të rregullave që qeverisnin mafia. Ai vdiq ka një atak në zemër pas një përpjekje për vetvrasjen në 1971. Historia e tij frymëzoi personazhin e filmit vitit 74. Një tjetër emër është Joe Maseria. Në Amerikë quhenin Bosi, por emri i tij vërtet ishte Giuseppe Maseria, me origjinë nga Castellamare del Golfo në krahinë e Trapanit, në moshën 43 vjet. A i fitoj një mërdenj, diçka si njeriu që mund të shmangë plumbat, për shkak të një pritje nga e cila doli mrekullishti pa prekur dhe me dy vrimë plumbi në kapelën e Kashtës. Tjena viti 1920, a i komandoj bandën Morello, një nga klanet më të fuqishme në New York. Vrasjen e ti në vitin 1931 e kishte urdhuruar bosi Lupo Luciano gjatë konfliktit të udhëheqjes italo-amerikane, që u luftuan në New York mes Maranzanove dhe Maseriave. Kështu shkruan gazeta Botapikal në publikimin e bërë. Sigurisht që emrat e drejtuesve të grupeve mafiozi janë të shumta. S'mund të lëm pa përmendur Gjetano Badalamenti, një italian tipik, kreu i mafjes në Palermo. Don Tani ishte një prej eksponentëve më të fuqishëm të Cosa Nostra, si dënuar në 1987 në Sheba, me 45 vite burg, për të ashtu quajtur në Pisa Connection, nga emri hetimit. Nga 1975 deri 1984, Badalamenti menaxhoi një trafik ndërkombëtar heroine dhe kokaine mes Palermos dhe Shëbas. Ndoshta dhe arbëreshët tanë mund t'jenë përfshirë në rrjetet mafioze, ndoshta edhe në drejtimin e tyre, si mendoni ju?